Në seancën e 30 ndaj Arben Frokut i pandehur për vrasjen e shefit të komisariatit të kombinatit Dritan Lamaj, prokurorët urdhërojnë arrestimin në sallën e gjyqit të dëshmitarit Ylli Memia. A një raport sjell pamjet ekskluzive të momentit të arrestimit të Memias, i cili pas prangrosjes në seancë dërgohet në polici në pritje të përballjes me akuzën për veprën penale të dëshmisë së rreme para gjykatës. Burime për një raport nga grupi hetimor bën me dije se ish gardisti Ylli Memia është prangosur, pasi rezulton të ketë dhënë dëshmi të rreme në lidhje me provat e procesit gjyqësor ndaj biznesmenit Froku. Sipas akuzës, dëshmitari i mbrojtur Fatmir Vlati pretendon se 2 orë pas vrasjes së Lamajt në rrugën Dervish Hima në kryeqytet, shkurtin e vitit të shkuar, personi i parë që ai ka telefonuar dhe i ka treguar për ngjarjen është Memia, teksa ky i fundit ka mohuar komunikimin, e sipas akuzës ky qendrim konsiderohet dëshmi e rreme, pasi rezulton e provuar nga tabulatet telefonike që Vladi e Memia të kenë folur me njëri tjetrin. Në seancën e kësaj të mërkurë ishte planifikuar edhe dëshmia në proceset dysh drejtuesve të policisë, Agron Kuliçaj dhe Tonin Vocaj, teksa kanë munguar për arsye se Kuliçaj ndodhej jashtë Shqipërisë e Vocaj me raport shëndetësor. Prokuroria ka vendosur t'i therrasë sërish në seancën e radhës më 19 nëntor.